Çmenden të rinjt kur shohi nga afer personazhe si Mevlani, Bora Zemani, Olsa Muhameti, e tjerë, Mbushet, Sheshi, Plote. Kjo historia është përsëritur disa ditë me personazhet e programit më të ndjekur të dashurisë, ashtu si për Alban Regjën dhe Silvanën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Adoleshentët janë çmendur nga Olsa Muhameti, Mevlani dhe të tjerë nga ky emision që ka filluar të bëjnë dhe një tur në për Shqipëri. Programi ndalon në për qytete ku takohen me të rinjt dhe bëjnë audicione. Së fundmi, autoria dhe moderatoria, opinionisti dhe ish konkurent të tjerë si Mevlan Shaba kanë qënë në Elbasan. Ata janë pritur nga një turm e madhe të cilët i kanë blokuar mes brohorimave dhe duar trokitjeve. Për programi, na ka rikthyer sërish vite para në kohë. Të rinjt ndjekin shëmbuj që i kanë afër vetes dhe teksa she, këto pamje kujton se në të njëjtën situatë e kemi parë në kohën e kafazi artë.